Hyn, urdhno. Mirëdita. Mirëdita, mirë se erdhe, hajde. Unë jam ai djali që para 3-4 dite që folëm në telefon për me konkurru për punë. Po. Dokumenta me veti me siguri. Po që diplomën, dokumenta qëtu i konkret. Shumë mirë. U lodhët? Jo, mund të ti. Ti s'ki punu dikun përpara, jo? Jo, s'kom punu, se s'kom pas kohë, se me fakultet, edhe pse kushtet e vështira, po mas po jo dusha me kry fakultetin, se mi marrë diplomën, thesha ma herët, se pa diplomë, sot kërkush s'po t'pranon në punë. Ki drejt. Qysh pishe edhe vetë, këtë 10 që i kom. 10 që? Këtë 10 që i kom. Fakultet, a? Po. Bravo. Shumë student i mirë i suksesshëm, urime. Që komisioni dokumenta, Dëgjo djal i mirë, na si firmë, ndoshta të ka ardhur në gjuhë për firmën tonë. Ba jo, s'më ka ardhur, se unë jam kon i angazhum shumë me fakultet e... Na jemi shumë të interesuar me pas në firmë njerëz të suksesshëm. Po. Edhe nuk i lojmë njerëz e tillë. Jo, po edhe për na pëlqen kështu aty si. Po, mirë po, je edhe si djalë i mirë po edhe shumë i nevojshëm për ne. Mos me zgat shumë, ti je i pranuar në kontribu. Urime. Mund të fillosh nesër punën, urime. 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 Egzof. Egzof, ram punimin. Egzof. E sukses. Urime, egzof. Na vjen mirë që je në mesin tonë. Edhe mu mër, edhe mu mër, faleminderit. Na gëzove. Na gëzove shumë. A je i knaqun? Pa mas. Po mër, jom i knaqun, qysh jo. Fol, po, a bo mi ditë si... Djalë i ri. A bo mi ditë si shka? Çfarë po qysh? Qysh po mendon? Shka më po A vendpunimi? Punim. Shef. Shef mare. Edhe shef i sektorit bilim. Shef? Krejt çka përfshin kjo. Krejt çka përfshin. Po a? Po inshallah. Po, që ndoshta ki ngarkesë, për sheh që po çuditesh, është ngarkesë e madhe me qenë shef i sektorit. Po ki rrogën shumë të madhe. Ka dalë dale. 5000 euro ki rrogën muj. 5000 euro? 5000. Në vjet i bjen? 60000 euro. 12 muaj ka 5000 euro bojnë. 60000 jo, mër, s'ka problem. E. Ani mër faleminderit shumë. S'ka gjë. E, faleminderit sa je këtu përpara komisionit edhe disa informata shumë të shkurta. 4 orë e ki orarin e punës. 4 orë? 4 orë. 4 orë. Besoj që të dalin ballë. Përpara 4 orë. Femra shtatzënë që kanë pas beneficum, pe din? 4 orë edhe ti. Mund është edhe mas orarit. Ka raste, po ka drejt, Islami mund është. Por shkruajnë për Po. mos dalshin 4 as 40 s'dalin. Qashtu. Jo, po paguhet mas orarit. Çdo orë që punohet, çdo mi sekond që punon jashtë orarit paguhet bonus. A peta? Po, po. Po, po, ekstra. Plus. Me çfarë orë? Ekstra, ekstra. Edhe është shumë rëndësi që na kemi rregulloren që jo vetëm ti personalisht, po edhe krejt familjen e ki të sigurune. Krejt. Krejt, krejt. Familja Kom e teme, ki, na? krejt, krejt, krejt. Krejt është e sigurune për firmës jonë. Ko fler në gripën e sen s'ka problem hiç. Krejt i ki. 12 javë i ki I ceka. në vjet pushim. Pushim. Me shku në Brezovic, me shku... Me shku në Bjeshk, me shku në Valbon, me shku të do zogi qefit. Pushim i ki ato. Po, a? Po. Po, inshallah. Shumë. Nesër Faleminderit. kujshi e bën një kontratë mi marr kerrin tënd personal në emër të firmës. Urime kerën. Urime. Urime. Çfarë kerri? Egzof, ker Urime. 300. Kerr për punë. Është një personal. Urime Po, kjerri. faleminderit shumë. Urime. Kjerri jot, personale, joti. Po, a? Kokë djalë në fat kokë. Po, befasitë e firmës jonë nuk Faleminderit, më fal se po kom pak nuk emocione. përfundojnë këtu. Drejtor ka dalë e kisha sugjeru diçka për kjerr, po ta merr aty mos më shku shpejt, e ka bëj unë shkryt mos më ofroj Po, fort. jo, Me mër, kryte s'po poshtë, si ka dish dalë, dale, nuk i jep fort. Gaz. Jo kryt të poshtë, kryt drejt mi majtë, se mi bjen akun Po, da. po, drejt, Jo, mër, drejt. drejt, moj. Drejt. Ja, drejt. Aty me vozit Po, kështu. po, jo, mër, ka Qilset. dalë pozitë. Edhe befasitë nuk përfundojnë këtu, sikur çdo punëtor edhe ty takon një banesë personale Oh. në emër të firmës. Banesa e 100 metra 100 katrorë e metra. ki. Urime. Komisioni ja bën një urime edhe ja dorëzon një çelësa. E ki me garazh, me podruma, me krejt. Që qilsat, Mobilune e ki, Kerrit. të në fërqet që dhomëve. krejt i ki këtu me banesë, me kerr, me krejt. Unë jam për banesë, Ja, s'po ja, shpejt. Ja, ja, Krejt në ja. emër të firmës. Me nxehme qendrore. Banesa E jam, a? krejt. Zemje qendrore, Krejt është e jote. Joti është. air condition, po, Egzof. Krejt i ki. Faleminderit. Egzof. Pyetja e fundit është, a je i kënaqur? Po më unë jam i kënaqur shumë. E, Jam i kënaqur, po diqysh mësi një, po më duket thuti një ka bën një hajgare mër. Po e gara, e gara. Ka kujtu me ti? Ku ka për punë në Kosovë? Me një ljotë për veti, një po. Jo me, Po, na çështu. jo me pas fakultetin në dhe, që me një zë që me pas nuk të bë punë në gjallë. Ja, bëna shetu po mua me gjithë ditën që tu. Pole, qysha kamera më shetë. As aparat nuk kemi, s'pa kamera. Ditën e mirë, Në më më rong këto dokumente. Në rritë dokumente. Ishe pa të emrin më. Marë pjetë. I kujt e kjo për këtë janë. Isha ma ka qitë gazin. Më.